Shikues të ndëruar, ne vazhdojmë verën në RTK me mësafiret e mi tëftuar, para prakesh të falendroj shumë Ekzonen dhe Arbrin për një atmosferë fantastike. Ndërkaq, ne sonte do të bëjmë një bisedë pak më ndryshe, sepse kemi një event të boksit që ekskluzivisht Radio Televizioni i Kosovës do ta transmetoj live, bëhet në shtator, kështu që kam ftuar dy organizator, njerëz shumë të rëndësishëm për industrinë e boksit, Burim dhe Genta Sylejmani, të cilët do të ndajnë paraprakisht shumë çka rreth këtij eventi, por edhe do të jetë një bisedë interesante për faktin se kemi të bëjmë me një çift që edhe bashkëpunojnë profesionalisht, funksionojnë shumë mirë në aspektin profesional, e mos të flasim për aspektin personal, kështu që juroj mirëseardhje. Faleminderit, mirë se u gjetu. Atëherë, unë e hapa emisionin për faktin se e thamë që është eventi që do të organizohet pikërisht në Magdeburg, një event që organizoni ju dhe do të transmitojmë drejt për drejt në RTK. Flasim më detajisht për këtë event. E di që emrat të mdhenjë të boksit do të marrin pjesë. Për faktin se ju i keni edhe në menaxhim dy nipat e legjendës Luan Krasniqi, kështu që më detajisht Burim të lutem të njoftojmë edhe shikues të Radio Televizionit Kosovës. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën shumë. Eventi që komemorojt Magdeburg me 23 shtator, është event shumë i madh. GTK Arena është arenë shumë e madhe. Nivel botëror, po. Nivel botëror, nëse flasim për nivel, është nivel botëror. Marrin pjesë Tom Schwartz, e ka rikthimin e tij mas një pauzës gjatë. Do të boksën Tyron Cojga dhe nipat e Luan Krasnicit. Është event shumë i madhë dhe besoj se kemi më posë sukses. Tani ju bashkëpunoni shumë mirë dhe në aspektin profesional Genta. E dim shumë mirë që keni organizu shumë meqet boksit me Shqiptarë edhe në Gjermani edhe në Kosovë. Ku është ma fështirë? Nëse shohem gjdo event do në shumë punë, dhe e vështirë është për neve organizimi, kurse për bokserët është boksimi. Ata e kanë përgatitjen e vetë, ne kemi përgatitjen tonë, mirë po është kogja një punë e mundimshme, moj lirësht me thonë, mirë po organizimi është gjithmonë 3 muajt para se me ndodhë eventi, dhe nëse ecën gjithë shka më barë, të të thëtë që është shumë mirë. Mirë po, fështirë. Sa të dush. Është edhe këtu edhe atje, mirë po nëse e shohme atë mundin që e bëjmë dhe organizimi shkon në nivel që duhet jetë, atëherë jetë në gjithmonë. Po. Si është më smiri, po. Po mirë, partner edhe në jetë, partner edhe në profesion, a? Po. Tani, a keni ndo njëherë për plasjet mendimeve? Nëse e shohë, atë unë s'kisha mujtë ndosha me paramendu vetën me një partner tjetër në biznes për pos me Burimin. Apo? Sepse lëvdata më madhë është Burimi për mu edhe kritika më madhë është për mu, kështo që na jemi 2-1 dhe vazhdojnë si është më smiri. Burim, qëfar ke për të thënë ti? Duk është për nga natyra që je i qetë? Jam i qetë, jam i qetë jam. Ne kuptohemi mirë, Genta në nënstop prej fillimit karjerës time me management Fide Sports, o konë prej fillimit ofër me e kështë që nuk o konë edhe fështirë edhe për Gentën me po punën si funksionon, është nënstop edhe ofër boksera, organizimit edhe kuptohemi me krejt stafin, me krejt sportistat që i kemi për atë onë nuk është shumë fështirë. Mirë, tani e dim që boksi ka ato krizat e veta, vështirësit e veta. Na kujtohet koha e më parshme që ndodhej në Gjermani, kështu që a mendon që është e vështirë për me këthy atë kohën glamuroze që ishte tani në Kosovë, Burim? Është vështirë edhe nuk është vështirë për me rikëthy në atë kohën e sukseshme, që shka qenë koha univerzumit, sa o landë me këtë në të nivelin botëror, dëvynë përkrahje televizionit, dëvynë
partnera, sponsora, po. Nëse e krijon një rreth serioz me gjithë stafin, nëse e kanë, nëse e përcjellin krejt një vizion, po. Nuk ka shfshir. Amo është për momentin o buks I luft, nëse e shenë anën biznesore, është luft. Amo, është se... luft, është pasion, e dim shumë mirë ka dhe besnikria të shumë disiplin, edhe ju dini ma mirë se unë, mirë po, apo me ndonë që tash që është këtu I buksin biznes, po e dëmton këtë shumë? Se cili sport është lloj biznesi. Po. Po problemet nuk janë vetëm që u këthy biznes, problemet janë pak ma të fejlan në boks, fillon prej kohës amatore, fillon qëfar bashkëpunimi ki me sportista, sa ju e bes sportistav, po. Normal që janë dhe biznes, amo biznes ferë, na qësh e praktikojmë fides sportsin, do të më koni sinqert I kjartë, do të me pas një farë mirë kuptimi edhe me sportista, me pas një vizion, e për qatë saj përket kësaj anë, besoj se mund edhe më konë biznes I mirë për dy polte, edhe për promoterin, edhe për sportistat. Tani në këtë kompanin që ju të heqni ti dhe sport, e kemi edhe legjendë, Luan Krasnishi. Luani është me thonë, është pjesë e fides sportsit se bëksan Ardioni, Për momentin vetëm po, Ardioni, po. Arjaniti besoj se ka funi vitit ka me fillu karrierën profesionale, po. Për moment është amator e ka ndeshjet për kampionat Gjerman amator, besoj se ka funi vitit do të ebë start po. Të fidesvurësi, po. Të fillen shumë, Luani është, kam edhe shok mu I me thonë, është... Ka vlerë të madhe, Luan Krasniqi, besoj saj përket buksit në Kosovë, jashtë Kosovës, në Evropë, ka emër botëror, është shok, është këshilltar, është mendimi, ftyra, mendimi po, I ti ka fuqit e shumë të madhe. Po, peshë shumë të madhe, është ftyra emblematike e buksit, ftyra emblematike e shqiptarve. Po Gent, më tregot në aspektin e femrës. Ti edhe e ke fuqizu femrën në prezencën tënde. Unë kam filluar me buksin dhe me burimin, me fide sport. Ne kemi filluar që nga viti 2018. Po. Unë kam qenë gjithmonë vetë vetja. Ajo më ka bërë shumë më të fuqishme se që isha. Po. Sepse kam thënë mendimin që kam pasur timin, kam filluar me ëndrat e mia, dhe sot jemi këtu dhe unë e shoh që shumë shoqëri që kam e shohen këtë gjë që unë bëj hala më mirë se unë dhe unë jam falendëruese për prej burimit më pare nga që deri sot e kam shprehjen e lirë, mendimin e lirë dhe ne I bëjmë gjithas bashku edhe si femër është normal pak ma ndryshe të këne. Pa tjetër. Mirë po, unë po ja dalë për mrekulli. Ja dalë për mrekulli, sepse do tëtë edhe për kraja e partnerit njeri o tjetës që e ke. Po, qëfar do të dhe atyre femrave që ndoshta e kanë shumë matë fështirë dhe nuk e kanë një krahë mashkulli në shumë raste? Atyre femrave, apo gjitha femrave ku do që janë, unë kisha me u thonë që më së pari ti duhet t'jesh vetë vetja edhe ta kesh një ëndër. Po. Se nëse ti nuk ke një ëndër, nuk kemi pasë diçka për të bërë mirë, po njeriu duhet gjithmonë të nisën nga vetë vetja dhe ajo të duhet kesh vetë besim, shumë vetë besim. Jo të mendosh shka thot ajo, po shka thot ajo, mirë po unë e kam pasur këtë mendimin që doja dalim gjithmonë, kur se kam pasur një më dyshje, dhe ajo më ka bon shumë më të fuqishme se që isha. Të fokusohemi tek eventi që Radio Televizioni I Kosovës pra do ta transmetoj live. Kush do të ngjitet në ring? Do ngjitet në ring Tom Schwartz, është miqi kryesor. Do ngjitet në ring Tyron Zeuge, ish kampionat botëror I Federatës WBA. Do të ngjitet në ring Ardian Krasniqi. Po. Do të
ngjitën në ring edhe do boksera të tjerë, janë edhe dy shqiptar, kosovar Miridon Mululli dhe Viktor Cakiqi. Elvisi timit I vynë edhe paku ishte lëndum, kisha po shumë dëshiraj me pas një meq Magdeburg, se është për mua shumë e rëndësishme, po inshallah, bënë më mirë edhe Elvisi. Është mbrëmje shumë e madhe edhe kam e pas meqe të mira, duele të mira edhe besoj se po. Kam u konë edhe mirë për shikuesit televizionit. Kur do të na organizoni meqin e radhës në Kosovë? Pas ati suksesit që e patë organizimi në Perizaj në korrekt vitit kalum. Ka qenë shumë I sukses shumë e mbaj mend, kështu që kur do një me organizu prap diçka në Kosovë? Kam shumë sukses I madhë në Perizaj. Besoj se jena mundu me prun nivelin sa I përket anës sportive kem pas besoj hera parë kom që kon federata WBC po. Në Kosovë me komplet stafin kena pas titullin botëror në atë ku sa ka qenë Fabiano Bytyqi pjesë e fide sportsit po. Unë e besoj edhe muj me thonë se kena me bo një event vitin e arshëm Kosovë edhe besoj se kena me dhonë maksimumin, me bind popullin që mujna me përsërit edhe njëherë këtë sukses, se për Ferizaj, kërë kemë bo vitin e kalu, më konë shumë sukses I madhë edhe besoj se edhe vitin e arshëm do të jetë e njëjta. Faleminderit shumë edhe njëherë, ka qenë kënaqësi, uroj shumë sukses. Edhe njëherë, shikues të nderuar, pra, mos harroni me 23 shtator, event I madhi boksit, drejt për drejt në RTK, kaqësoj për këtë intervistës. Unë ju falenderoj shumë edhe do të mbesim akoma me Verën në RTK.